Zotit Lahiri, përshëndetje. Përshëndetje. Si e shihni vizitën e delegacionit amerikan në Kosovë, gati diçka tek 2 javë pas marrëveshjes që u arrit në Shtëpinë e Bardhë? Është marrëveshje, është faktikisht vizitë e rëndësishme dhe konkretizimi i marrëveshjes që është nënshkruar me 4 shtator. Njëkohësisht, sot në Beograd është drejtori i fondit ndërkombëtar zhvillimor, i cili mediat e Beogradit kanë raportu, do të nënshkruaj marrëveshjen për autostradën Nish-Durrës. Sigurisht edhe Grenell në orët e pasdites do të ketë nënshkrimin e disa marrëveshjeve me palën kosovare dhe këto do të tërheqin fonde amerikane, po gjithashtu edhe kredit të buta nga bankat amerikane. Po, Zoti Lahiri, në 4 shtator, por edhe më pas, vazhdimisht marrëveshja e 4 shtatorit u cilësua historike. Edhe në Kosovë flasim, por edhe më tej, në aspektin ekonomik, si pas jush, sa përfiton Kosova, pra cilat janë përfitimet e saj? Është historike për dy segmente, se pas një periudhe, ma shumë se një vjet, vazhdoj dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe ky dialog nuk ka alternativ tjetër. Dhe ky dialog u ndërmjetësu nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe prat pritje dhe nënshkrim të marrëveshjes ose të zotimit te presidenti i Shtetit të Bashkuara të Amerikës Donald Trump. Dhe kjo jep siguri dhe garanci se këto marrëveshje do të zbatohen. Marrëveshja ekonomike që përfshin gjithë rajonin, jo vetëm Serbinë, Kosovën dhe Shqipërinë, po edhe vendet tjera, për shkak se ndërtohet autostrada, ndërtohet Hekurudha, gjithashtu Durrës Nish, lidhet me korridorin 10 pan-evropian, gjithashtu do të ndërtohet një port i ri në detin Adriatik të Shqipërisë dhe gjitha këto me disa miliarda investime amerikane do të thotë se do të ketë vende pune, do të thotë se do të ketë zhvillim, do të thotë se do të ketë edhe marrëveshje politike sepse duhet të ketë normalizim të raporteve dhe të marrëdhënieve në mënyrë që këto investime të hecin dhe gjithashtu do të ketë edhe kontroll nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe përveç investimeve do të ketë edhe kompani që do t'i kryjnë këto punë. Dhe gjithë kjo për Ballkanin është historike sepse si thot populli askush nuk t'i jep disa miliarda dollar në këtë kohë edhe të krizës. Por kjo do të ndikon edhe në stabilitetin politik dhe ekonomik të gjithë rajonit, aq më parë kur edhe Kosova ju bashku të ashtu quajturit mini Schengen, që do të thonë qarkullimin e lirë të mallave, ideve, kapitalit, si thuhet, por edhe mundësinë që tash po flas edhe populli shqiptar, mundësinë që Kosova dhe Shqipëria të dalin me projekte të përbashkëta kashi shteteve dhe kombeve tjera dhe ti avancojnë prodhimet e veta që i kanë dhe plasimin ta kenë të barabartë. Po, në fakt, marrëveshja mes Kosovës dhe Serbisë nuk është hera e parë që nënshkruhen. Bisedimet të cilat kanë nisur që për vitin 2011 mes dy vendeve kanë prodhuar një sër marrëveshjes të cilat ndër vite duket se lan për të dëshmuar gjithmonë ku flasim për zbatimin apo implementimin e tyre. A mendoni se edhe pikat të kësaj marrëveshje mund të hasin vështirësi në implementim? Marrëveshjet e mëhershme ishin zhvilluar në Bruksel në ndërmjetësimin e Bashkimit të Evropian, janë arritur 33 marrëveshje, një pjesë e tyre po zbatohen dhe kanë dhënë rezultate, për shembull marrëveshja për elektroekonominë është mundësuar interkoneksioni i bllokuar që ishte ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë me atë investimin e madh gjerman. Gjithashtu Kosova ka fituar numrin telefonik 383 që nuk e ka pas më herët. Gjithashtu janë bërë disa marrëveshje ndërmjet Kosovës dhe Serbisë që mundësojnë qarkullimin e njerëzve pa ndonjë pengesë të madhe. Kanë me të pa u realizu marrëveshja që është për asociacion e komunave me shumicë sërbe,
sepse ato komune e në kriju si komuna njetnike dhe Serbia ka synu që të bën një pushtet të dytë i cili do të komunikon të drejt për drejt me qeverinë e Kosovës dhe jo drejt për qeveria me komunat e veta dhe i ka dhënë ingerenca Serbisë të involvimit në Kosovë dhe në punët e qeverisë Kosovës. Këtë marveshe e ka rëzu gjykata kushtetuse, i ka ndanë diku 23 rekomandime dhe palët nuk po pajton që këto rekomandime të hynë në marveshen për asociacion e komunave me shumicë sërbe dhe ky asociacion të mos jetë një republikë e re sërbe në Kosovë, por të mundëson koordinimin komunave dhe që qytetarët sërbë të ndinë vetën qytetarët Kosovës ose shtetas të Kosovës dhe jo që t'jenë dorës gjatën e politikave të Beogradit ose politikave qytetit sërbë që gjdoherë nuk janë dashamirë se ndaj Kosovës. Sa i përket marveshjeve ekonomike, këto do t'kenë financim dhe do t'jenë konkret dhe kanë kohë konkrete dhe unë nuk presë që nuk do t'zbatohen, as ma parë që gjitha palët do të kenë përfitime caktura e ekonomikë. E qartë. Unë doj edhe shpresoj që në këtë rast edhe Shqipëria dhe Kosova dhe Serbia ti kenë mekanizmat dhe ta kenë infrastrukturën që të mundsojnë që marveshja sa ma shpejt të përjetësot edhe i saj përket auto udhës edhe i saj përket hekurudhës edhe i saj përket ndërtimit të portit të ri. Dhe me thonë, jënë gjitha të mira që qytetarët përfitojnë. Unë e shumë me dashamirësi këtë marveshje, sepse është marveshje konkrete, jashtë pjesës politike. E kuptaj. Dërsa spjegimet që kemi në Kosovë edhe rrëth liqenit të ujmanit, një pjeset të cilit është në teritorin e Serbisë, unë mendoj që do të zgjidhet edhe me marveshje të menagjimit, ashtu si janë konventat ndërkombëtare, për menagjimin e ujnave, ndërkomtarës e menagjimin e ujnave në të cilat kanë qasje dy e ma shumë shtetë. E qartë, ju falenderoj shumë, zotit Dahiri, për intervistën. Në të shumë.